Përshëndetje të ndëruar shikues të Art Motion dhe Klan Kosova, ja ku jemi në transmetim të drejt për drejt nga 13 qershori, por fillimisht ta respektojmë himnin kombëtar. Jemi në transmitim të drejt për drejt nga palestra 13 qershori në Ferrand, ku për pak çaste do të filloj ndeshja e parafundit e qirës 16 të Superligës së Kosovës në basketbol ndërmjet Golden Eagle Yllit dhe Ponte Prizrenit. Momentalisht Golden Eagle Ylli është në pozitën e 5 nga 12 ndeshje, ka rënë fitore e 3 humbje. Shohim të departim të Nichols, i cili nuk ka arritur të realizoj, ndërsa Ponte Prizreni është në pozitën e 3 nga 14 ndeshje të zhvilluara, ka 8 fitore e 6 humbje. Pra pritet ky të jetë një ballavaçim me plot rivalitet, dhe ja ku është shënimi i parë në këtë duel nga Meki. 2-0 rezultati për skuadrën vendase. Golden Eagle Ylli e fitoi ndeshjen e gjirës së kaluar në mesjavë ndaj Rahovecit në atë duel dramatik 69-68, ndërsa Ponte unë poshtë pas vazhdimeve nga bashkimi 86-81. Shënimi tjetër i skuadrës vendase, 4-0 rezultati. Aksion të një i Pontes, pasim në thelësi, për urim Zenela, i një cili realizon në formë të lartë urimi në ndeshjet e fundit. 5 duele gjithsejt janë zhvilluar ndërmjet këtyre dy skuadrave në kuadër të Superligës. Shohim atje Meki, tenton për 2 pik dhe realizon efikasitet i lartë në fazën e sulmit nga vendasit në fillim të këti ballavaçimi. Kanada për koll, një Elliot Cole shkon deri në fund, depërton, nuk realizon, por urim Zenelaj në vendin e dur, në momentin e dur, shënon pikën e 4-të, 6-4 rezultati për skuadrën vendase. Pra pesët startuese janë këto për vendasit me ki, pastaj Bunjaku, Morina, Krasniqi, Zekiqi, në anën tjetër për Ponten, Cole, Nichols, Matoshi, Kanada e Zenelaj. Treneri skuadrës Golden Eagle Ylli është Radovic, ndërsa i Pontes Arnori Fati, Tin Morina. Dhe Morina tenton, nuk shënon, me kije në rëtove për një moment, kemi gabim personal që shkaktohet atjen nga Elliot Cole. Pa dyshim është bërë shumë interesant si vjetë Liga e Basketbollit Kosovar, shumë rivalitet nga të gjitha skuadrat. Krasniqi, Shuana sakt atje, e të para në ndeshje për Rinit Krasniqin. 4 pike për si për vendasit, 8-4. Matoshi, humb topin, Tin Morina, pason për para për Rinit Krasniqin, e cili shënon pas një telashe. Elliot Cole, qëtje e rrëtit për kyshe, nuk patëm shënim, Zenelaj e mori topi, nuk realizoj, mirë po shënon Ponte, piket e radhës, nuk arriti me ki
që t'i fiton të duelet në trapezin e skuadrës të ti. Morina për Zekicin. Se për Krasnicin, është tentim për treshen nga Valon Bunjaku, ishte i pasakt. Nichols nga distanca gjuan. Nuk realizoi. Krasnici, personalja e dytë në këtë balavacim nga Elliot Cole. Shojmë atje duke u bërë gati për të inkuadruar në lojë. Mentri Tademi. Bunjaku. Meki. Matoshi. Dhe Matoshi, shkon deri në fund, Gjuan Bukur atje dhe realizon. 10-8 rezultati, 2 pike përsi për skuadrën vendase, Din Morina. Bukur të përtoj, por nuk ishte produktiv në finalizim të aksionit. Për 5 minute, 40 sekonda deri në mbyllje të qerekut të parë. 2 pike përsi për skuadrën vendase. 10-8 rezultati. Ponte e mposhti Golden Eagle në duelin e parë të këtij edicioni. 78-73, Kanada për Nichols, Ademi për Matoshin, deportim nga Blendi, shojmë atje, ndërhyrje e palejueshme, gjuajtjeve të lira Urim Zenelaj. Katër pikë ka shënuar Urim, është pika ti e 5. 10-9 rezultati. Jetë me 10, gjithë qka e barabart në Thëron. Din Morina, Samir Zekici, lojtari kryesori, yllit në fitore të rëndësishme ndaj Rauvecit në Mizairisma mes javën e kaluar. Nichols për Mendri Tademin. Kanada tenton për 2 pik, nuk qëllon. Më i darti në kërcim me ki. Personalja është Malcolm Kanadas. Bunjaku organizon sulmin e ri të skuadrës vendase. Zekici për Meki. Bunjaku. Denton Bukur atje, realizon. Mirë u lirua Valoni, e krijoi hapësirën para vetës, u shkëput dhe shënoi. Mentri Tademi aplikon mbrojtje të fortë Rilit Krasnici. Malcolm Kanada, Nichols, Bukur atje për Zenelajn, 2 pikë të reja për Urimin, 8 gjithë seti ka realizuar.
Rastici. Gjen Morina për dreshe. Realizon Altini. Pasum 10 me 12. 3 pike për si për skuadrën vendase. Dalën për para, shpejt vendasit. Në është Samir Sekiqi. E ngulitje e përfundon acum të shpejt skuadrës së ti. 17 me 12 rezultati. Pas pik Tin Morina, lojtari më produktiv i yllit. Kocën nga 4 i kanë shtuar me Kije Krasniqi. Në anën tjetër tek Ponte. 8 pik Zenelaj e 4 Matoshi. Pra vetëm 2 basketbolistë të skuadra e Pontes kanë shënuar pik. Minuta e 26 sekonda deri tek përfundimi i çerekut të parë të duelit, ndërsa dueli i fundit i xhiros 16 do të zhvillohet sonte në orën 19. Ku në palestrën Minatore do të takohen rivalet e vjetër Trepça dhe Sigal Prishtina. Duel do të keni mundësi ta ndiqni nga ora 19 në Art Sport TV nën komentin e Agon Femiut. Parazimit të rezultatit nga Zenela e pas atyre të gjuhetjeve të lira të sakta se një prej 7-2 e skuadrës vendase. Jetën pasin për urimin e për coli mirë atje gjigantin Prizrenas Samir Zekiqi, cili është duke kaluar në një formë të jashtë zakonshme pas transferimit nga Trepça. Matoshi realizon 3 pikësh. 17-15 pika e 7 e Blend Matoshit. Tin Morina me ki. Krasniqi e provon shutin, dobët gjuajti Nikols. Dhe primi miri Nikolsit. Ademi për Matoshin. Edhe një herë realizon Blend Matoshi. Jashtë zakonshëm është. Rezultate, gjithë shka e barabart në palestrën 13 qërshori. Kemi rëvënje të topit në lojnë nga bardhëzinjët Prizrenas. Nikols. Ademi për Matoshin. Edhe njerë është Nikols. Kur lirohet me sirenë realizon. Në e përsi është Ponte tani 19 me 17. Unjaku për poqë të realizon të mori topin edhe me ki, por nuk ishte i sakt. Valon Bunjaku në loj Alan të Fener e përsi prej 2 pike e Pontes. Nikols Elkon Kanada par 2 pike sa bukur atje u lirua e krioj vetës apsir dhe shënoj 21-17 për Ponte Prizrenin. Një minute 27 sekonda deri në mbyllje të 10 minutave të parë të duelit. E përsi prej 4 pike
e skuadrës Mysafire, Matoshi. Nichols. Është i pasakt me atë depërtim Tim Morina. Meki, Samir Zekiqi. Shkakton faul në fazën e sulmit Meki. Sekundat e fundit Çereku të parë. Kanada. Urim Zenelaj. Ja shënim edhe një herë nga Melkon Kanada. Një 23 me 17. Din Morina i lirë provon për treshe nuk qëllon. Në të 6 piki ka të shënuara, por më efikasi vazhdo të jetë në ramët të pontës. Matoshi me 9 piki të shënuara. Kanada. E treta Demi me sirenë qëmëti, apo që përbukuar sekundet për aksionin e pontë, si do që tjetë në timeout ka kërkuar banka e skuadrës Golden Eagle Ullit. Të kësoj më njërë që në fakt ka përbunduar 10 minutë që i pari duelit 23-17. Më efikasët të skuadra e Golden Eagle Ullit janë Tin Morina me 5 pik, nga 4 i kanë shënuar Meki Krasniqi. Nga 2 të tjera i kanë shtuar Bunjaku e Zekiqi në anën tjetër të skuadra e Pontes. Më produktivi është Matoshi me 9 pik, 8 i ka realizuar Zenelaj. 4 Melkon Kanada. Dërsa 2 të tjera i kanë shtuar Nichols. Kishte e përsi në start 10 minutit të parë skuadra e Golden Eagle Ullit, por pas taj e mori disi kontrolën e lojës Ponte Prizreni dhe ja pas 10 minutave loje përsia është e skuadrës Arnori Fatit 23 me 17. Nuk ka numër të malë të shikuesve të pranishëm në duel, vërtet në ndeshjet e fundit të cilat keni pasur mundësit i ndeshjit në transmitim të ndëruar shikuës. Pam rivalitet të jashtë zakonshëm, sikurse që ishte në duelin e mbrëmshëm ndërmjet Bashkimit dhe PES, ku fitor arriti skuadra Prizrenase me plot merit madje. Lënë Çereku i dytë. Aksioni i takon skuadrës vendase Terrell Everett. Është ndalur në mënyrë të palejueshme. Fener. Samaj është në loj tashma. Fener provon për 2 pikë qëllon. 23 me 19 rezultati, 4 pike përsi për Ponten. Kanada. Kërcen Zenelaj, Luper Top, Delfitimtar Camaj. Tim Morina, edhe njerë është Camaj, provon për 3 pik, Terrell Everett.
Vetëm një pikë për si për Ponten, 23-22 pikë të para në ndeshjen nga Everett. Nichols në anën tjetër gjuan për dyshe i pasakt, fundit luajti me topin atje. Malcolm Canada. Everett. Fener. Samaj Everett, Samir Zekiqi. Gjuajti nga distanca. Din Morina më i shpejt sa Ademi të regohet. Samiri provon edhe njerë kësaj radhe për 2 pik. Nuk realizoi Kanada. Bër treshe gjuan. Nuk ishte i efektshëm. Fener kundërshtim i shpejt i skuadrës. Vendose Samir Zekiqi realizon 2 pikësh. 24-23 rezultati ka kaluar në e përsi sërish skuadra vendose. Loje niveluar të ndëruar shikues në këto 12 minuta loje në fakt që janë zhvilluar. Zenelaj. Sepse kishte pozitën e mirë për të realizuar, nuk shënoi urimi. Tin Morina për 3 pikë realizon. Tjetër shënimi Altinit. Është pika e 8 Altin Morinës. Treshja e 2 ti nga 3 tentime që ka pasur. 27-23. E përsi prej 4 pike e skuadrës Golden Eagle Yllit. Kujtojmë që gjyqtar të kësaj përballi janë Elion Opërtinca, Gjelal Maxhuni dhe Amar Gjekovic. Ndërsa komisioner është Lulzim Maloku. Zero seri e skuadrës vendose në këtë çerek të dytë. Pra 23-17 u përmbyll 10 minutë i parë i duelit. Zgjidhje 10-0 e skuadrës vendose, bori që Thëranësi të krijojnë e përsi prej 27-23. Avantazhi prej 6 pikëve kalojnë e përsi prej plus 4 pikëve. Kanada. Ajazaj. Është kuadruar në loj. Kanada tërësisht i lirë. Kapiteni i Parvëzinjeve e vërejti. Kanada që ishte në pozit të mirë për të pranuar topin dhe për të shënuar. Dhe me njerë asistoj. 2 pike përsi për Golden Eagle Yllin, 27-25. Tin Morina. Tjetër deportemi ti dhe paramendoni. Sa letë realizoi edhe pse për balë kishte Urim Zenelajnë. Sigurisht që e kemi mjaft mirë Zenelajnë Altin Morino, pasi të dy ka djersitur fanelën e bashkimit. Elliot Goll, në gjuan atje realizon 29-27. Pikët e parë në ndeshje për Elliot Goll. Tin Morina. Gjithë një Morina, kësaj radhe mbulua mjaftë mirë nga Zenelaj. Nisët për para, shpejt atje Elliot Goll. Malcolm Canada. E sukseshëm ky kundërshtim mi shpejt i skuadrës Ponte Prizrenit. Dhe Canada ka barazuar sërish rezultatin. Tani 29-29 kur kam vetur
6 minuta e 30 sekonda loj deri në mbyllje të pjesës e parë të duelit. Më efikasi të skuadra vendase vazhdon të jetë Tin Morina me 10 pik të realizuar, lojtari i vetëm e pik dyshifrore të skuadra Ferandase, ndërkohë që nga 4 pik i kanë shtuar me ki Krasniqi, Zekiqi, 3 Everet, nga 2 Bunjaku e Ferrer. Në anën tjetër, Dekon të Prizreni, Matoshi i ka 9 pik të shënuara, nga 8 i kanë shtuar Kanada e Zenelaj, dhe nga 2 të tjera, Nichols e Elliot Cole, komplet pashja së buës e Pontës ka rritur të shënoj pik. Dërsa të skuadra Golden Eagle Yllit, 7 basketbolist ka njërë në listën e realizuësve të rimëtani. Camaj, Everet për Fener. Dal nga dal është duke u këthyër në formë edhe Everet pas rikëthimit të skuadra Ferandase. Zekiqi provon për 3 pik, realizon 3-she ishte e jo 2-she. 32 me 29 pika 7 Samirit. Në gjërim të përsëritura, 3 pik është të Samir Zekiqit, Kanada. Gjithnja Kanada. Lidin është kol, pason për Nichols, si le gjuan për 3-she, por jo sakt. Zekiqi, gjuan pikët janë pranuar. 9 pik të Samirit. 34-29 pas 41 deri në mbyllje të pjesës së parë të duelit. Zekiqi për herë të parë sonte gjendet në vijën e penaleve. I pasakt nga i tentim që pati, ndërkohë që duhet të kësuar me pa tjetër që asnjëherë më parë nuk ishin gjithur sonte në vijën e penaleve basketbolistët e Golden Eagle Yllit. 2 pik është tjetër realizoi tani Urim Zenelaj. Zekiqi, Fener i lirë tërësisht, gjuan i pasakt ishte Nichols. Elliot Cole, dhe njerë Nichols. Zenelaj, dy luftimi ti me Camajn. Del fitimtarë Urimi. Pika e 10 e Zenelajt. Vërdojtari par me pik dyshifrore në radhët e Pontes. Elliot Cole. Gjithnje kol për 2 pik, gjuan ishte i sakt. Dhe riktheu e përsine Pontes 35-34. Zekiqi, Camaj për 3-she, nuk ishte efikas. Kanada, ndërhyrje. Dhe shoj me dhe njerë, ndërhyrje pali ju është me ndajë Melkon Kanada. 34-35. E përsi prej një pike e skuadrës Mysafire, ndërkohë që është inkuadruar në lojë Edmond Kryeziu, ushtuar në bank Nichols.
Isak në gjotin e parë të lirë me okollën Kanada. Edhe Kanada për herë të parë sonte është në vijën e gjotjeve të lira. Më herët vetëm Zenelaj ishte në këtë situatë. Dhe Kanada është lojtari i dytë në këtë pallavaçim. Tek ponte që është gjindur në vijën e penaleve. 37-34 e përsi prej 3 pike e skuadrës mysafire. Zekiqi, Camaj, tërësisht i lirë, Denton dhe realizon për të barazuar rezultatin në 37-37. Këtë në anën tjetër, Edo Kryzio i pasakt. Unjako, Samir Zekiqi e kërkon departimin, pason në mënyrë katastrofale për Valon Bunjakun. 37-36 rezultatin një pike përsi për skuadrën e Pontes. Malcolm Kanada i pasakt me atë gjuajtje Zenelaj. Asurimi nuk shënon. Më të pak sa nervoz pas asaj gjuajtje të dobët. Zekiqi, gabimi personal është i Ajazajt. Vetëm një treshe kanë realizuar mysafirët nga 6 tentime, ndërkohë që vendasit 4 treshe nga 10 tentime që kanë pasur. Në vijën e penaleve, Samir Zekiqi. Pati një më herët, një gjuajtje e lirë, pra nuk e realizoi, është e para gjuajtje e konkretizuar nga Samir Zekiqi sonte nga vija e penaleve. 10 pikë të Samirit, lojtari i dytë me pikë dyshifrore te Golden Eagle Ulli, 11 tani. Tjetër tentim nga distanca. Rilind Krasniqi, bukur, kërkon ma tje dhe gabim personal, por nuk kishin të ati mendimi gjyqtarët. Pika e 6 e Rilindit në këtë duel. Kryzio, nga një distance largët, nuk ka shënuar Zekiqi. Bukur atje, deri në fund është hera e dytë që shënon me gabim personal Samir Zekiqi. Sa bukur janë kombinuar te Golden Eagle Ulli këtë edicion. Lojtarët vendor të transferuar gjatë verës nga klubi Therandas. Dhe Samiri është duke vazhduar të ketë ngritje të formës nga ndeshja në ndeshje. E sakt edhe nga ajo gjuajtje e lirë që e pati. 43-37. Nichols. Tjetër shënim nga Kanada. 3 pike për si, për vendasit 43-40. Kanada realizoi pikën e 13 të ti. Kapi personal me qasë në fazën e sulmit. Kemi rifënje e këtopit në lojnë nga via ansore. Rikthejet në lojë me ki. Shkom përpushuar paksa në bank. Në gjas Samir Zekiqi. Një minute 49 sekonda deri në mbyllje të pjesës së parë të kësaj ndeshje të vlefshme
Para gjiron e 60, në fakt është kjo dueli i para fundit i kësaj gjiroje. Këllon doja pas kësaj një pauze. Se një shtarë diskutuar në tavolinë zyrtare. Nichols. Ka borë në hapa i pa vëmendshëm. U tregua Nichols, i cili vetëm 2 piki ka realizuar deri më tani në këtë duel. 3 pike përsi për skuadrën vendose. Tere Leveret. Koma nuk është inkuadruar në loj kapiteni Everett. E pak se nga çfarë distancë gjuajti dhe realizoi 3 pikësh atje. Prishja e dytë e tij 6 pikë gjysëjt i ka shënuar. Po në lojë apo të zgjata se nuk është inkuadruar Egzon Kuçi. Veloshi që mban epitetin kapiteni skuadrës vendose pas dëndimit të Artin Gazhit, i cili akoma nuk është rikthyer në aksion. Tjetër shënim i skuadrës Mysafire Melkolm Canada realizoi pikët e radhës. Gjithsejt 15 i ka shënuar. I lirë tërësisht Bunjaku i pashqetësuar gjuajtja atje, por nuk arriti që të shënonte Nichols. Është pikërisht Bunjaku që ndali në mënyrë të palijueshme. Qastet e fundit të pjesës së parë. Nichols për herë të parë sonte në vijën e gjuajtjeve të lira. Pasak në tentimin e parë. ...46-42 rezultati. Isak, herën e dytë, Nichols, 3 pikë të ti. Plus 3 për vendasit. Kemi ju në sekundat e fundit, 20 minutave të para të duelit. Bunjaku. Fener, tërsisht i lirë, gjuan nuk shëron. Zenelaj më i larti në kërcim. Nichols. Gjithë një Nichols, mbrojtje mire vendasme, Samir Zekiqi, bukur pasoje për Bunjaku, një cili undan në mënyrë të palejueshme nga Kanada. Bunjaku vetëm 2 piki ka shënuar, edhe për të është i repar sonte që qindët në vjene gjuajtjeve të lira, 1 sekundë 80 të qindat deri në mbyllje të pjesës së parë. E përsi prej 3 pike e vendasve. I sakt është valoni në gjuajtjen e parë të lirë, pika e tretë e tij. Herën e dytë nuk shënon. Nichols nuk ka kohë. Këtu mbyllet pjesa e parë. 47-43. Për skuadrën e Golden Eagle Yllit, më efikasët tek vendasit ishin Samir Zekiqi e Tim Morina, që të dy realizuan double-double në 20 minutat të para të duelit. Në anën tjetër, double-double tek Mysafirët. Në pjesën e parë realizuan Kanada 15 pikë, Urim Zenelaj 12. Të ndëruar shikues, pas pushimi do të rikthehemi në transmetin të drejtë për drejtë nga Tiranë për ta përcjellur edhe pjesën e dytë të këtij ballavaçimi.
47 me 43, pjesa e parë në palestrën 13 qershori në Tiranë në këtë ballavaçim të vlefshëm për xhiron e 16 të Superligës ndërmjet Golden Eagle Jullit dhe Ponte Prizrenit. E përsi prej 4 pike për vendasit pas 20 minutave lojë. Kujtojmë që në qerekun e parë triumfoi Ponte 23-17, ndërsa në qerekun e dytë fituan vendasit 30-20, pra me 10 pikë dallim. Më efikase tek vendasit në pjesën e parë ishin Samir Zekiçi 14 pikë, 10 i shtoi Morina, në anën tjetër tek Ponte 15 pikë Kanada e 12 Zenela. I ka filluar tashmë edhe pjesa e dytë e duelit. Kanada për Matoshin, tenden par 3 pikë nga Blend Matoshi. Pika e 12 e ti për lojtari tret me pikë dyshifrore tek Ponte, vetëm një pikë e përsi tani për vendasit, 47 me 46. Zekiçi për Valon Bunjakun, Fener Bunjaku me ki për Tim Morinën. Bunjaku për treshe gjuan me sirena tje nuk ka realizuar. Matoshi nisët për para në aksionin tjetër të skuadrës e Pontes. Nichols e zgjedh deportimin dhe shënon. Deportim i sukseshëm nga Nichols, i cili realizoi pikën e 5 dhe riktheu e përsin e skuadrës e Pontes. Kemi rivënje të topit në lojnë nga skuadra vendase. Kanada e largon sërish në fundore. Sa i përket statistikave të tjera të lojës, shohim të përcjellim të kundërsul të mysafirve Nichols për Mendrit Ademin. Nuk gjojti për treshe Mendriti, e këthen topit e Kanada, cili gjuan për 2 pik nuk shënon, kërcen Finer, mirë po Zenelaj gabon në pasim. Isha duke thënë sa i përket statistikave të tjera të lojës, për 2 pik 24-14 ishin vendasit, 36-17 mysafirët për 3 pik, 14-5 vendasit, 10-3 mysafirët nga vija gjurjeve të tjera, 4-6 Golden Eagle Jullit, 6-5 Ponte Prizreni. Sa i përket kërcimeve, 22 herë kërcyen vendasit, 24 mysafirët, ndërsa në asistime ishin të barabart nga 11 toma të shpërtar për bashkëlojtarët nga të dyja palët. Zekiçi provon për 2 pik me ki, shumë vështërsi e mban topin në brezinë e skuadrës së tij. Zekiçi, Bunjaku, edhe një Samir Zekiçi, Tim Morina tërësisht i lirë, realizon 3 pikësh. Në formë sonte, po asnjë dyshim, Tim Morina. Pika e tij e 13. E ka fituar edhe një gjuajtje të lirë. E sakt është Altini edhe nga vija e penaleve, nga një të tim që pati, pra realizoj vetëm njerë është gjitur në vire gjuënjë dhe lira. Tim Morina, 14 pik të ti parazot me pik të realizuara me Samir Zekiçin. Matoshi, Kanada e kërkon topin Zenelaj, nuk patën pasim për të Blend Matoshi, dhe për të shkon tëri në fund, nuk qëllon me gjitha të topi, do të vazhdon të jetë në duat e mysafirve. E ti me sirena tje, realizojnë mysafirët pikët e reja për parazim rezultati 51 me 51. Zekiçi është ndalur në mënyrë të palejuar nga Zenelaj.
Qas ishte personalja e Kanadës, si do që tjetë. Samiri i ka dy gjuajtje të lira në dispozicion. I pasak thirën e parë. Herën e dytë efikas, 15 pikë të Samir Zekićit, ndërkohë që ka shtuar edhe 6 kërcime e 3 asistime. Edhe në të ponova që mlojë produktive ish antarit të skuadrës të Trepqës. Kanada Nichols. Ademi për 3 pikë, Gjohan Shannon. Me ndrit Ademi, më në fund ka qëlluar nga distanca, pas dy tentime dhe që pati pikët e para në këto ballavaçim për Djaloshin nga vushtrija. E provon shutin edhe Bunjaku, ishte i pasak Nichols, provon, deporton, nuk qëllon. Tim Morina, Fener i lirë tërsisht, tenton për 3 pikë dhe qëllon. 55 me 53 rezultati, 5 pik të shënuar nga Fener. Nichols me ndrit Ademi, edhe njëherë Gjuan, edhe njëherë shënon për 3 pik. Tërsisht i pambulluar atje, e shfrytëzoje në maksimum atë pozitë të lirë që kishte dhe qëlloje për të barazuar rezultatin e 55 me 55. Gjithçka e barabart në 13 qershorit të Therandës. E Fener atje provoj, nuk qëlloj, me ki përmirsoj gjithçka dhe me ngulitje e rikthene përsine skuadrës e ti, 57-55. Tentim nga Matoshi, kërcim në mbrojtje nga Meki. Fener, tjetër tentim i ti nga distanca, i pasakt ishte kësaj radhe, pasim në thellësi për mendrit Ademin. 8 pikë të Ademit në këtë pjesë të dytë. Sërish rezultati i barabart, 57 me 57. Zekićit. Din Morina edhe njerë provon për 3 pikë, saj radhe nuk ishte i sakt. Matoshi. Kanada. Kanada, Shannon, pikët janë pranuar. Ishte në pozitor, sisht. Jo të mirë, me që do të shënoj dhe fitoj një gjuajtje të lirë. Pashoj në njerë. Shumë vështirë gjuajti Kanada, i cili realizoi pikën e 17. Nga vjetë gjuajtje dhe lira, deri më tani është 2-2. 2 tentime, 2 shënime. Më produktivi Kanada tek ponte. Da e konkretizon ola të gjojnë të lirë që pati në të dispozicion. Krasnici. Van topi në lojë me shumë vështërsi atje Bunjaku. Tere Leveret. Krasnici e ka shkelur vijen, provon. Nuk shënon duk për top atje. Me ki forte. Insistoj atje me forcë dhe arriti që të shënonte, duke fituar edhe një gjuajtje të lirë, 8 pikë nga Meki.
19 me 60 me kia ka mundësi të aparasoj rezultate sërish dhe bëm këto 60 me 60. Matoshi, Zenelaj, Nichols, provon nga distanca i pasak niset për para Everet, ka presionin e Nichols, Bunjaku, Sekiqi, ka çfarë pozite, deporton atje, Samir Sekiqi, 17 pikë të ti, lojtari më efikas të këvendasit. Lëmë prapa, Tim Morinën me 14 pikë të shënuara, Zenelaj, tjetër shënim, tjetër veprim i mirë i urimit. Sekiqi në anën tjetër, loj pa mbrojtje tani e të dyja palëve. Rimi shënoj pikën e 14 me njerë, Zenelaj realizoj të 19, shënim edhe në anën tjetër. 64 me 64, qëpar efikasitetin në sulmi të dyja palëve. Everet, Sekiqi, lirohet, tenton për 3 pikë, nuk qëllon. Në të të mërtumë në sërër, që një Samir Sekiqi, personalja është e Nicholsit. Nichols që shkakton në fallin e dytë në këta duel. Roqe urimi, tani ka kompletuar double-double, 14 pike, 13 kërcime. Vazhdon Zenelaj të bëj diferencen nësaj për këtë kërcimeve. Samirin ka vje penaleve, 7-5 tani, 20 pik. Re dytë së radhe nuk shënon Samiri. Nichols i prin aksionit të rinjë të skuadrës Mysafirëve. Personale është Bunjakut. Një pike përsi për skuadrën vendase 65-64. Thamë që është në fillim të këti transmitimi që e filluar 5 ndeshje në kuadrën Superligës në mjetë këtëre 2 skuadrave. Vetëm një fitore ka punte, 4 duire të tjera kërë përfunduar me fitore me gol të një dhe Samir Sekiqi për dreshe. Tre goti sa këto shtreshje e dytë e ti në këto duel. 22 pik të Samirit. Kerata në anën tjetër realizon 2 pikësh. Vazhdon efikasiteti i lartë në fazën e sulmit. Këtë dyja skuadrat. Everet në presion është nga Nichols. Një tërë Everet. Sekiqi. Dua ta gjej atje Pekin. 68 me 66. Kërkohet Bunjaku në lojë rikëthejë Tin Morina. Morina 14 piki ka të shënumara. Dërto 3-3 nga 5 tentime. Everet. Samiri provon për 3 pik, në drejt Ademi, ish kurëtër. 7 sekunda për këtë aksion të yllit. Meki, Tin Morina. Gjohan dobët tjetër kërcim në fazën e mbrojtjes nga Zenelaj, me drejt Ademi, deri në fund shkon dhe realizon. 9 pik të me drejt Ademit.
Everett me ki i bashkëcuar kësaj radhe nga Zenelaj 70-68 sekunda në fundit të çereku të tretë ndërkohë që Ajazaj në anën tjetër shëron pikët e radhës për të barazuar sërish rezultatin 70-70. Everett Zekiqi Morina personali është me drejt Ademit e treta në këtë ballavaçim 23 sekunda 50 të gjintat deri në mbylljen e 30 minutave lojë. Altini i sak në tentimin e parë nga vija Gjuri Udelira, vazhdon të jetë me efikasitet të 100% nga vija e penaleve, 2-2 është deri më tani. Tre-tre, 72-70, 2 pike përsi për skuadrën vendase. Shtrikëtyrë në lojë Elliot Gold. Nichols personale është shkaktuar nga Krasniqi. Nichols Elliot Cole Kol, personalja është rilin Krasniqit. Foli par një rritin, cili ka shumar 6 pik. Patëm time out kësaj rave. 2 pike përsi për yllin 72-70, 6 sekonda e 10 të qintat deri në mbyllje të çerekut të tretë. Kujtojmë që tre lojtarë vendas kanë realizuar pik 2 shifrore. Samir Zekiqi është më efikasin 23 pik, ndërkohë që ka shtuar edhe 8 kërcime, 3 asistime, 1 top të vjedhur. 16 piki ka realizuar Din Morina, duke shtuar 3 kërcime, 1 asistime, 1 top të vjedhur. Meki, 11 pik të realizuar, 9 kërcime e 1 blokad. Në anën tjetër, Tek Ponte, po ashtu 3 basketbolist kanë realizuar pik 2 shifrore. Më produktivi Malcolm Canada, 24 pik, 3 kërcime, 5 asistime, 1 top i vjedhur. Urim Zenelaj, 14 pik, e hiq më pak se 15 kërcime, tërsa ka vjedhur edhe një top, tërsa Blet Matoshi, e ka shtuar 12 pik, 2 kërcime, 2 asistime, e një top të vjedhur. Elliot Cole, Gjuan për treshe, nuk qëllon Kanada, dhe ka përfunduar Çereku i tret, pra pas 30 minuta me lojnë 13 qërshori, e përsi prej 2 pike, Golden Eagle Ullin 72-70. Sa i përket statistikave të tjera të ndeshjes, para 2 pike, 33 tentime të vendasve, 19 kanë shënuar, apo 57%. Ponte 48 tentimi ka pasur për dyshe, 26 herë kanë treguar efikasitet, apo 54% për 3 pik, 22 tentime për treshe, vendasit 8 herë kanë qëlluar, apo 36%, 14 herë për 3 pik kanë gjojtur mysafirët, 4 herë kanë realizuar, apo 26% gavia e penaleve, 14 tentime të vendasve 10 herë kanë shënuar, ndërsa mysafirët 7 herë kanë tentuar
nga vija e penaleve, 6 herë kanë realizuar në kërcime, 32 kërcime të vendasve, 31 të mysafirve, në asistime 17-15 për yllin, në topa të vjedhur 3-4 për Ponten, në blokata 2-3 për skuadrën e Arbnori Fatit. Performancë mjaft e mirë e të dyja paleve të ndëruar shikues të Art Motion dhe Klan Kosova në këta tre çere kësa janë zhvilluar, ndërkohë që presim paraqitje edhe më të mirë nga të dyja palet në këto 10 minutash të fundit që pritet të filloj vetëm pas disa sekondave. E thamë që në kuadër të Superligës janë zhvilluar 5 duele ndërmjet këtyre dy skuadrave, 4 fitore të skuadrës Ferandas, vetëm një asaj Prizrenas, por edhe një duel tjetër e kanë atë në kuadër të Kupës së Kosovës, në duel për vendin e tretë që zhvillua në Final 8 që organizua në Rahovet, dhe fitore kishin shënuar Ferandasit se kishi për me ki. Vot për 2 pikë, Meki pasakte merë topin Nichols. Kanada. U kshënon Kanada, tjetër kërcim, tjetër realizim nga Zenelaj. 16 pikë nga urim Zenelaj. Morina. Krasnici. Dobët me kia tje. Nuk arriti që të gjuhën të fare, pasi që unë dalë në mënyrë të pale i ushme nga Malcolm Kanada. Kanada shkaktoj faullin e drejtë. Meki për herë të dytë në vijën e gjuajtjeve të lira 1-1 ishte Majerën, 2-2 është tani efikasitet i lartë i këti basketbolisti nga vijë e penaleve. 3-3 Meki, 74-72 rezultati, ka kaluar minuti i par i Qereku të fundit. Kanada për Nichols, i cili e zgjidh të mërtin pason për Cole. Ka bon në lua me këmba tje Elliot Cole. E theksojmë njerë që ndeshja e parë dërmjet këtyre dy skuadrave e zhvilluar me 26 tetor në Seza Izuroj, kishtë përfunduar me rezultat 78-73. Tin Morina. Deportimi ti, asistim për Meki, 13 pik nga Meki, cili e vrapoj e përcolli aksionit deri në fund. Zenelaj, tjetër kërcim, tjetër lukë për topa tje, që vitohet nga Zekiqi. Tin Morina për Meki, në ngulitje edhe një herë, e përfundon aksionin e skuadrës të Ferandase. Dy ngulitje ekspresen nga Meki, 15 pikë të tje. Ja e para ku është. Përcoli deri në fund aksionin. Tini asistoj. Meki e goshtoj topin atje. Do three extra passes outside. You don't shoot, please don't shoot. Why? Hey!
nga bol. Patoqi, uri ue me iguam gusvin, pas direct to Malko. Ok? Come on, let's go, hajde, hajde, hajde. Arp Nori Fati me anglishtën e ti fantastike, atje këshillon bashkë lojtarët e ti. E përsi prej 6 pike e skuadrës vendas e 78-72, kam bëjtur 8 minuta 11 sekonda deri në mbyllje të këti polovaqimi. Ka pret një edicion zakonshëm të ndërruar shikues të Art Motion dhe Klan Kosova, emocionat e janë zakonshme pa stimulistike nuk kemi deri në fund të këtij sezoni. Dhe ato emocione natyrisht që përjetohen vetëm në Art Motion dhe televizionin në punje në vend Klan Kosova. Fenar e merr topin. Matoshi, personalia është e Krasniqit. Kemi rivënje të topit në lojë nga mysafirët. Matoshi. Kanada. Provat për 3 pikë, Kanada nuk shënon. Pasim në thëtësi për Meki. Kësa i rave nuk shënojë. Qfar pasim ishte ai. Fener për Meki, pasim një fantastik. I shkurtër, beti Meki ishte vetëmenje të të shënot të thjesht apo të angulista top. Shtatë djetë të tëtë me 72, 6 pike vërsi për vendasit në aksion Nikols. Shënon Ademi. Kanada. Matoshi. Nikols tjetër shënimi ti. Shtatë djetë të tëtë me 44 rezultati. Tjetër shënimi skuadrës vendas e 80-74. Nikols. Matoshi i pasakt. Të ndëruar shikues, sa përdojme një informacion nga kolegët, mirë po të shojmë se gjyqtarët ka nevojë të shikojë në momentin pak më parshëm në gjirim të përsëritur. Plus regjim që përsëris momentin e pak më parshëm. Të duke se gjyqtarët e ka të qartë Zenela i kalëzën i fundit me topin. Pra isha duke thënë që sa po Vela i mruan që ndeshe vërmjet tre që të si kalë Prishtinës nuk do të mund të transmitohet për shkak të problemeve me internet në palestrën Minatori. E paralajmërova pak më herët këtë duel që do të transmitohet nga ora 19 në Arsport 1. Mirë po, për arsye teknike nuk do të kemi mundësi të transmitojmë. Sigurisht që për gjithë qka që ndonë atë balova që mund të informoni nesër në asist, që të finon të ora
sete njësi zakonisht. Pin Morina. Samiri tani deri në fund shkon dhe realizon 82-74 rezultati. 25 pikë Samir Zekicit. Kanada ka bërë në pasim. 5 minuta 44 sekunda deri në fund 82-74. Zekici. Krasnici për Everett. Rilindi, çfarë pasimi i tij për Meki, i cili është ndalur në mënyrë të palejueshme. Fiksohet në njerë të ndërruar shikues që duelit ndërmjet Treçës dhe Sikal Prishtinës nuk do të transmetohet në Art Motion sonte, për shkak që kemi telashe me lidhjen e internetit nga palestra Minatori. Meki, 18 pikë të tij. 83-74. Elliot Cole provon nga distanca, efikasiteti dobët i skuadrës mysafire në këto çaste. Plus 10 për vendasit. Zekici e që të sonë lojnë e këtë topin të rritë e këti Morina, Everett, Meki, tjetër pasim për Samir Zekici në kësaj rave, gaboj Samiri. Kapter minuta e 55 sekunda të rritë në mbyllje, plus 10 për vendasit. Nichols, nuk shënon brojtje mirë nga Meki, Everett. Në anën tjetër nga Kanada. Mirën banë topin Kanada, Gjuan Shannon dhe fiton një gjuajtje të lirë. 84-76. 26 pikën nga Melcolm Kanada, ndërko që ka shtuar dhe 3 kërcime, 5 asistime e një top të vjedhur. Vazhdojmë të ketë formë konstante Kanada. Konkretizonat gjojnje të lirë mirë, po urim Zenelaj me tjetër kërcim të ti. Kërcimi 20 i pika eshtë 18 në fakt. 18 pik e 20 kërcime. Tim Morina. 84-78, 6 sekunda për këta aksion të vendasve. Zekici, Kanada. I ban presionat je, gabim jo sportiv të anin nga Samir Zekici. Pra e theksojmë njerë që për shkak të problemeve teknike nuk do të kemi mundësi që sonte ta transmitojmë duelin ndërmjet Treçës dhe Sigal Prishtinës, në duel që do të fillojnë nga ora 19. Mirë po, raportin e detajuar nga ky duel do të mund të shikoni në Asist nesër me fillim nga ora 21 në Art Sport 1 dhe pas mesnatë në Klan Kosova. Dhe të 84 me 78 rezultati. Gjojnje të lira për Kanada, më pasë dhe topi do tjetë për Prizrenasit. 3-1 është nga vija penaleve Kanada, 4-2 tani
Pika 27 e ti. Pojtari më efikas në radhët e skuadrës Prisafire. Edhe herë me 2 të realizon, 84 me 80. Edhe topi do tjetë për Prizrenasit. Zenelaj. Një urimi, kërkon opsiren, Gjuan nuk shënon, topin e duarte me ki, mjafti për manëshon. Everett. Personali është e Nichols. E treta. Këto duen, ndërkohë që më i ngarkuari me personale të skuadra Musafire është Melkon Kanada, gjithsej të 4. Dërsa 4 i ka edhe Rilin Krasniqi në anën tjetër. Ishte shumë i lartë për Meki, Elliot Cole, Nichols. Elliot Cole tenton për treshe, nuk qëllon. Kërcen atje, Bunjaku. Din Morina i lirë tërsisht, nuk do të gjuaj Everett. Ashtë në përsia prej 4 pike e skuadrës në vendase. Në talë në mënyrë të pale jush me Terrell Everett. 6 piki ka shënuar që të 6-at nga 2 tentimit të sakta për treshe. Era parë që qinë të vjenë gjojtjeve të njëra, i sakë qysh në tentimin e parë. Edhe herë në 2 të realizonë, rikëthejë të përsia prej 6 pike e Golden Eagle Yuli, 86 me 80. Matoshi për Nichols, Elliot Cole, Bunjaku, apo, ka ka muar në hapa, Elliot Cole. Pashojmë në njerë. Bunjaku. Këllua mjaft mirë nga Zenelaj. Ka bon në këtë dalje për para Elliot Cole. Ishte vendosur mjaft mirë. Tim Morina. Time out ka kërkuar banka e Golden Eagle Yulit. 86 me 80 rezultati. 25 Samir Sekiqi. Që ka kompletuar double-double. 25.000, 11 kërcime, me ki 19 pik, e 12 kërcime pra 2 lojtarët e skuandra vendase kanë kompletuar 2 shifror të 2 fisht. Tim Morina, 18 pik, 3 kërcime, 4 asistime, 2 topa të vjedhur. Në anën tjetër, te skuadra Prizrenase, 28 piki ka shënuar Kanada, ndërko që ka shtuar edhe 3 kërcime, 5 asistime, ka vjedhur 3 topa. Zenelaj, 18 pike, hiqë më pak se 21 kërcime. Ndërko që listën e lojtarëve pik 2 shifrore, te skuadra Prizrenase e përmbyll Blend Matoshi, 12 pike. 2 kërcime, 2 asistime. Dy minuta e 48 sekonda dhere në mbyllje plus 6 për Golden Eagle Yulin. Transmetimi që vetëm 3 pi kam pësuar Theranisin në sezon. Nga Rahoveci, punte e Peja. Së 6 pi kam pësuar Prizrenasit tjetër është.
shënimi vendasve. 88 me 80. Matoshi. Kanada. Norina, pasim në thellësi për Samir Zekiqi. 90 me 80. Rikthehet në vërsia prej 10 pike. E skuadrës vendase, ndërkohë që menjëherë kërkoi timeout atje Arnori Fati, i pakënaqur me lojën e skuadrës në këto finish të ballafaqimit. Ponte, këto edicion ka mësuar nga Peja si kalë Prishtina, bashkimi Rahoveci. Pastaj prap nga si kalë Prishtina dhe në të vini në qirë së kaluar nga rivali lokal bashkimi në atë palava qenë që shkoj në vazhdime. Vetëm 2 minute, 14 sekonda deri në mbyllje. 10 pikë e përsi për Golden Eagle dhe hymnin. Skuadër kjo që shumë afër fitores së 10 sezonale. Kanada e prin aksionit të radhës të skuadrës mysafire. Sërish Kanada, Matoshi, dhe për tonë paso për Zenelaj. Me ki, shka për faul. Kolli 4 ti. Asherën e dytë nuk shënon. Din Morina. Dalin për para shpejt. Vendasit e nga dalsojnë aksionin të re. Din Morina. Tjetër në bud gjitje nga Meki. Gritje 4 në këto ndeshje. Pika e 21 pike. 13 kërcimin nga Meki. Nichols me kapi personal ka shënuar. Tashmë ka përfunduar gjithë shka. Kotën i këllyri do të ali fitore, do të shënoj fitore në vjetë sezonale. Atëm lojtë niveluar përgjësisht deri në këto finish të ballafaqimit. Shumë topa të humbur, shumë aksionet të huqura nga mysafirët. Ishin më konkret në fazën e sulmit lojtarët vendas. Konkretizonë dhe gjurje të lirë Nichols. Everett bukur e gjenë Bunjakun, Tin Morina për Zekiqi! Samir Zekiqi! 29 pikë të ti. Nichols e shpëton topin, Kanada. Bukur departon e menjanoj daljen e Everettit. 94 me 85, 60 sekundat e fundit të duelit. Ka kujtës shumë ishtë atje Zekiqi, topin e dje për Ponten. Super aksion të Dinit e Samirit. Nichols. Vedo
kryesia është inkuadruar në lojë në këto çaste finale të duelit. Pason në mënyrë të gabuar Zenelaj nuk u kuptua me kryesion. Katër basketbolistë në këtë ndeshje kanë kombinuar double-double. Nga dy tek secila skuadër. Nichols. Serave gabim personal nga Tin Morina. Nuk ishte i vendosur mirë. Sportivi Altinit Nikos shumë në gjuetin e partë të lirë, një mbëdhje pikë të ti. Gjasë tek tike dhe jo kapur në sportiv. Vënje të topit në lojnë nga Edo Kryziu. Nichols tenton, ka gabuar në hapa para prakisht. 19 sekunde, 80% deri në fund. 94, 86. Golden Eagle Yuli e fiton duel në lefshëm për gjiron e 16 në Superligë ndaj Ponte Prizrenit 94-86. Më produktive të këvendasit ishin Samir Zekiqi me double-double prej 29 pikve, 11 kërcimeve. Meki 21 pik e 12 kërcime edhe kë të shikron të dy fisht. Altin Morina 18 pik. I realizojë tërko që shtojë edhe 7 asistime, 3 kërcime në amën tjetër, tek Ponte. 18 pik i shënojë Zenelaj mirë, po kërcejo hiqë më pak se 21 herë. Por lojtari më produktiv që shënojë më së shumë të pik është Kanada 30 pik, 3 kërcime, 5 asistime, 12 pik i shtojë Matoshi e 11 Nikos. Të dërua shikuesu me këto pamje. Ju përshëndes dhe ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të dëgjojmë sërish në transmetime tjera. Natën e mirë.